Analisti i njohur Milaim Zeka do të jetë me mua në këtë moment në një lidhje direkte për të zhvilluar një bisedë. Mirëmëngjes zoti Zeka, mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjes së nderuar. Vrasja po ma hoqa te zoti Zeka, vetëm Milaim jam më i shlirë me fort. Faleminderit që ma dhat lejen t'ju drejtohem në këtë mënyrë. Atëherë. Faleminderit. Vrasja e Liridona Ademajt pa diskutim që ka tronditur gjithë opinionin shqiptar këto ditë. Unë dua të bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Vrasja e Liridonës në këndvështrimin tuaj është një krim familjar apo një komplot kriminal? Është absolut një krim familjar, një krim i zakonshëm, por që është bërë i jashtëzakonshëm edhe shumë i madh për faktin se Naim Murseli ka qenë këshilltari i presidentit Bexhet Pacolli dhe Naim Murseli ka qëndruar në qarqet më të larta politike dhe kulturore të shqiptarëve të Shqipërisë edhe të Kosovës. Ka qenë bashkë me Edi Ramën, ka qenë bashkë me Hashim Thaçin, me Pacollin, me të gjithë liderët politikë, 3 ditë para vrasjes, kur ai veç i kishte dhënë në dorë vrasit një pistolet dhe kishte planifiku vrasjen e gruas së tij, ai ka festu ditëlindjen me Rita Orën, këngëtarën tonë të madhe, edhe e paraqet babain Rita Orës si mik të tij të ngushtë. Kështu që ky njeri që hyn në kategorinë e narcisistav, do më thonë ka qenë narcisist, tipat e till janë të dashuruar në vetë vete, nuk e pranojnë në mënyrë absolute refuzimin që mund të abej dikush, e dojnë famën të cilën nuk e kanë, dojnë famë false, dhe në momentin që Liridona e ka refuzuar këta janë në gjendje edhe të bëjnë vrasje. Çfarë ka refuzuar konkretisht Liridona, Milej? Çfarë mund të ketë refuzuar? Po, për shembull, teoria ime në bazë të dokumentave që posedojnë, në bazë deklaratave, dokumentacionit që ekziston pranë hetuzve policorë që kanë bërë një punë të shkëlqyer, ka mundësi që ndër të tjera, përpos shfrenimin e madh që Naim Murseli e ka treguar me femra të panumërta, si duket i ka shkaktuar dhimbje dhe probleme të mëdha familjare, nga se Liridona ishte nënë e 2 fëmijëve. Dhe unë posedoj një SMS nga një Amerikan, shumë i njohur, por nuk du ta bëj, do më thonë, publik emrin e ti, ku Naim Murseli i kërkon hua 8.000 euro dhe i thot që pas 4 muajve do u akthej 12.000 euro. Do thot ky ka marrë borxhe me kamata. Me fajde. Me fajde, po. Dhe ky Amerikani sigurisht që refuzon. Pastaj kërkesa e dytë e Naimit është që, okay, atëre ja ka mundësi të më japësh 3.000 euro. Do të thonë nga 8.000 zbret në 3.000. Tani imagjino se sa shqiptarit në Suedi, sepse po marrë mesazhet e panumërta, se sa shqiptarve në Suedi, në Gjermani, në Zvicër, u ka morë hua me fajde vetë, do më thonë duke e caktuat përqindjen, dhe si duket i ka shkaktu një turbulencë të jashtëzakonshme ekonomike, një vajze e cila ishte stabilizuar në Suedi, e cila kishte hapur një firmë pastrimi atje, e cila po jeton të në vendin ma social në krejt rruzullën toksor, dhe që kishte siguri për fëmijët e saj. Në momentin kur ky njeri e detyroj Liridonën të lëshoj Suedin si një vend të sigurt dhe të rehatshëm për nana dhe për fëmi, me siguri që këto probleme u acarun edhe ma shumë dhe do dalin edhe problemet të tjera, do më thonë, por nuk është njërë absolute
motivi vrasjes sigurimi jetësor i Liridonës, siç u spekulu në fillim, ose unë personalisht nuk besoj në mënyrë absolute që vrasja ndërlidhet në ndonjë mënyrë për devijimin eventual seksual të Naimit. Dhe pikërisht kjo ishte pyetja ime e radhës, duke qenë se hidhen hipoteza mbi politikan, mbi orientimin seksual të Naim Urselit, probleme financiare që ju i theksuat. Në optikën tënde, si do ta konsideronit një akt të tillë? Dhe pse u largua nga Suedia Naim Urseli, duke detyruar kështu edhe bashkëshorten e fëmijës që ta ndiqnin pas në Kosovë? Dhe mbi të gjitha, si ka mundësi Milaim që një person që jeton në një vilë e cila kushton afro 500.000 euro, si që raportojnë mediat, të detyrohet të marrë 3.000 euro me fajde? Shiko, edhe këtë vilë dhe gjithë pasurinë e ti, Naim Urseli e ka krijuar me ndihmën drejt për drejt të Bexhet Pacollit. Dhe Naimi e ka mashtru mas shumëtin prej gjithë njerëzve, dhe më thonë njeriu më i mashtruar ose viktima më e madhe e Naim Urselit është Bexhet Pacolli, i cili unë nuk di ta spjegoj cile është arsyeja që i ka besuar këti njeriu. Por natyra e Bexhet Pacollit është kjo: ai është një gjeni i pa diskutueshëm i biznesit, por njerëzit të cilët e njohin nga afër, është një naiv i jashtë zakonshëm, një njeri i cili ndikohet brenda pak minuta për mirë dhe për keq, njeri i cili çuditërisht ju beson njerëzve që një njeri normal nuk do t'ju besonte. Për shembull, në Suedi një X person në të kaluaren e kishte gënyer Bexhet Pacollin se ka qenë deputet i kuvendit, deputet i parlamentit të Suedis, ndërkohë që ai njeri ishte një punëtor i zakonshëm brenda parlamentit që e barte postën prej një zyre në një zyre tjetër për llogaritë një partie politike që ai i takonte. Dhe kur une i tregoj Bexhet Pacollit se ky njeri kur njëtën e ti nuk ka qenë deputet, kënë vend që të më falenderoj, për shemull, njerëzit që i dhonë informacionet sakta dhe korekte, kjo trembet për i tyre dhe fillon me më shiku me dyshim. Të njëtin informacion unë personalisht ja kam dhonë ati dhe shefit kabinetit Jetlir Zymberaj, dhe i kam thonë që Naimi nuk ka pas nevojë të kërkoj ndihmë nga ju për operacionin e ti në Suedi, sepse Suedia i bën operacionet falas për nën shtetasit e vetë. Unë personalisht e kam pas një operacion vitin 2012, që në kushte normale do më kushton të 200-300.000 euro. Por Suedia më ka bërë falas. Për shembul, Suedia, vajza ime cila është duke doktoru në Suedi për kancer, në institutin matë një orë në botë në Karolinska Institut, më tha që ne kemi zbuluar një vaksin që shëron të gjitha llojet e kancerit, të paktën çfarë do lloj kanceri e shtyn deri 5-6 vite jetën e njeriu totalisht normal, edhe nëse X pacienti ka metastaza. E tha, ajo vaksin kushton 100.000 euro për njerëz të cilët nuk janë nën shtetas të Suedis, ndërsa qytetarëve suedez u ajapim falas. Dhe Bexhetin, vend që të kishte konsiderat për këto informacione të cilat unë ja kisha dhën, dhe që i thoja se ky njeri është super mashtrus dhe e dinim të gjithë ne, edhe vetë Jetliri, shefi i tij kabinetit, nuk e duronte organikisht këtë person, unë personalisht gjithmonë kam qenë i shokuar dhe i habitur se si Bexhet Pacolli 24 orë e merë me vete në avion privat deri në dasmen e vajzës të Donald Trumpit. Do me thonë, kam patur një raport shumë të ngusht misie me njëri tjetëri. Tepër. Dhe unë që në prononcimet e para kam bo vetëm një këshill publike
që Bexhet Pacolli punën më të mirë mund ta bëj vetëm të shprehë keqardhje, por nuk ka kurfarë shpjegimi për opinionin. Sepse në qoftë se shoku i më i ngushtë, shembull, ban një vepër të tillë kriminale, unë nesër mund të shpreh vetëm keqardhje, edhe të tham që unë s'kam lidhje me këte, po e kam pas mik, e kam pas shok, dhe jam i shokuar. Kjo është identike. Zoti Pacolli kishte krijuar lidhje jo vetëm me Naim Murselin, po me gjithë familjen e tij. Madje kishin raporte familjare shumë të ngushta, ishte kumbari i djalit të Naim Murselit. Si ka mundësi që nga gjitha këto paralajmërime nuk ka patur qoftë edhe reflektimin më të vogël për ta parë ndoshta qoftë edhe për një moment me një sy tjetër? Dhe nuk kemi të bëjmë me një njeri, le të themi, të rëndom që nuk është ose naiv. Kemi të bëjmë me një njeri shumë të suksesshëm, me një intuit, besoj, vetëm biznes. Si ka mundësi? No, gabim e ke, vetëm biznes. Gjithë rrethi i tij, edhe rrethi i gazetarëve të ngushtë që shoqërojnë Pacollin, janë o janë mashtrues, o janë shantazhues, do të thonë Bexhet Pacolli jeton në rrethin e atyre që e shantazhojnë, në rrethin e atyre që e mashtrojnë, në rrethin e atyre që e gënjejnë. Do thotë jashtë biznesit, në qoftë se ja heq disketën e biznesit, për mua Bexhet Pacolli në njohjen e njerëzve ose rrethin cilin ai e krijon të bashkëpunëtorëve, është për mua një bebe, një fushnjë që as njeriu në moshën 5 vjeçare nuk do të bante gabime të tilla. Po u marr një shembull. Ky së bashku me gazetarin Berat Buzhala zbresin në Berlin dhe morrin pjesë, pasi që kishin qenë një vizitë diku jashtë, morrin pjesë në një panajer të Berlinit dhe duke shëtitur atje takoi një shqiptar i cili në një tezë po shiste këpurdha. Dhe ky shqiptar ishte total një fshatar i pashkollum, analfabet total, i cili shiste këpurdha dhe jetonte në Holandë. Hynë, fillojnë me bisedu, bam, dhe Bexhet Pacolli thot këti, a do të vish në partin time? E merë në parti dhe ky njeri arrin me u bon kryetari Mitrovicës. Kryetari Mitrovicës, dhe po të futeni në YouTube, e shifni Agim Bahtirin duke bërë fushat në Mitrovic dhe duke u thonë qytetarve se unë do e bëj në nxemjen qendrore të qytetit të Mitrovicës me bërthama të kumbullave. Dhe ky duke abuzu në emrin e Bexhet Pacollit, duke i gënyu qytetarët, se jam miku më i ngushtë i Bexhet Pacollit, arrit me u bë kryetar i komunës Mitrovicës, njerit prej qyteteve më të rëndësishme të Republikës së Kosovës. Do thotë, Bexhet Pacolli i ka leju njerëzit, qoftë edhe qëllimisht, për të abuzu në emrin e tij. Mbase, kanë diçka të përbashkët gjithë këta njerëz që vujnë për famë, vujnë me u dukë në media. Për shembol, kur miqët e mi, Fiori më thojnë, po pse del në debat me filanin edhe filanin? Unë u them atyre, po unë nuk di me ndërtu shtëpia. I thasht një dit një miku tim, biznismen shumë njërë në Kosovë, në qoftë se ti më siguron një pagë mujore 5.000 euro, unë të kam një gjak borç, në rrasë një të në time, vetëm një herë do më shifsh në një televizion. Do thotë, unë e kam punë, po unë nuk e kam dashuri televizionin, nuk e kam dashuri asë famën, sepse ti e gazetare, ti e artiste, ti ta një jetën tone ke luftu për me ardhë në pozicionin të cilin ti e ke, dhe ka shumë ma shumë famë një femër tjetër që del dhe nxirr gjoksin në kamera ose që krijohet personazh brenda një javë dite. Të shqiptarët nuk është e vështirë mu boj famshëm. Edhe ai që shet minsëra para Hotel Tiranës në Tiranë ose para Hotel Grandit në Prishtinë, e njohin të gjithë qytetarët. Ne nuk kemi qytete, mjafton me dalë të bloku në Tiranë dhe i takon të gjitha mikeshat dhe miqtë e tu.
mjafton, domethënë me bën një skandal në YouTube ose në Facebook dhe të njohin gjithë njerëzia. Te ne është problem me kriju një vepër të rëndësishme, te ne është problem me bën diçka të mirë. Për shembull, unë habitem, unë edhe disa herë e kam thënë publikisht se si ka mundësi që ne si gazetarë, e që jemi shumë pak të pavarur, nuk merremi edhe me jetën private të politikanëve. Sa herë kanë qenë të martuar, sa fëmijë kanë jashtë martesave që nuk i dinë fare dhe nuk i deklarojnë publikisht. Kjo ka shumë dëbaj për jetën e tyre dhe për fatë të keqë jetë e tyre, arroganca e tyre, sadizmi që jeton brenda tyre, transmetohet pastaj në shoqëri. E shefti që prodhon parlamenti shqiptar, atje dhe këtu, prodhon dhunë, shikoj ato karrikat, shikoj atë tymin në parlament, shikoj e fjalorin i cili përdoret në parlamentin shqiptar, në Tiranë dhe në Kosovë. Krejt kjo transmetohet te fëmijët tonë. Shikoj studio... Fakt keq, ky është një realitet që dominon studio televizive. Shikoj emisionet, çka transmetojnë emisionet televizive. Dhunë, poshtrim, fyrje, degradim. Kjo është Ilaim, e vërteta. Për t'ju rikthyer rastit, e ke njohur personalisht Naim Murselin, por edhe Liridonën. I e shprehur disa herë publikisht që në momentin e parë nuk është se ke patur një... nuk e krijuar dot një kimi me një person të tillë, madje i shprehur ende më hapur, nuk e kam nduruar dot. Çfarë të bërit? Cili ishte ai moment që ti dyshove tek Naim Murseli, te sinqeriteti i tij, te mënyra se si ai funksiononte? Shiko, kjo është edhe pjesë e shkollës time, pjesë e përvojës time profesionale, kam bërë gjatë jetës time mbas 10.000 emisione televizive, filma dokumentar, por edhe kam përkthy dikun afërsisht, mund të them, ndoshta 10.000 shqiptar i kam përkthy në policinë e Norvegjisë dhe të Suedisë. Kam qenë përkthys policor, kam përkthy për avokat më të njohur, prokuror më të njohur dhe seancat të ndryshme gjyqësore. Profesorim që na dhon ke gazetari televizive, do më dhonë teknik të intervistës, gjithmonë na thoshte që kur musafiri nuk përgjigjet në pyetje dhe fillon të shikoj ka gjujt e vetë, ai ka fillu me geny. Do më thonë, për mu ka shumë rëndësi levizja durve, levizja syve, mimika, dhe Zotin mbase ma ka dhonë dhurat e nuhatjen e qenit, shikimin e qenit, por edhe një rëzileku në kalit. Unë, kur dikush rëzohet, e kam të vështirë pastaj për ta sulmu. Në bibazën e kësaj, kam po levizjet, do me thonë, ai njeri edhe kur ecte, kur levizte i qakurdum, levizte si kur me qenë i bërë kaps, nuk të shikon të në sy asë njerë. Dhe ishte vërtet, këtu ka të drejt shefi kabinetit të Pacollit, ishte imponus. Mu po më thot gruja ime një dit, tha, atë kujtohet, tha, para 12 viteve, kur ne ishim në një qendër tregtare në Stockholm, dhe erdhi një djalë i ri te unë, o, si jeni, a jeni mirë, thonë të njohë nga televizioni dhe elshoj telefonin celular. Për të bërë një foto? Bëri, do me thonë, e ka inqizu bisedën, momentin dhe e ka hudhë në rjetet sociale dhe u zhduk. Dhe unë po i tha medes, dëbetohem, nuk më kujtohet që e kam taku, sepse ti e ftyrë publike dhe e ke vrejt gjdo ditë që të thoj njerëzit, po të kam taku, po ti takon me dhjetra njerëz kur del në qytet. Dhe unë i konsideroj meq, vetëm ata njerëz që vinë ke shpia ime. Dhe kjo shpia ime i numëroj vetëm gishtat të njerës dorë cilë të meq vinë familje. Ne i konsideroj meq njerëzit që vetëm pim kafe me ta tranzit. Por unë kam dejt njerë me nusën e ti në hotelin e Pacollit me Liridonën, e kam ditë biografinë e Liridonës dhe pasi që u qu Naimi dhe shkoj, unë po i them Liridonës thash dëgjo, unë nuk refuzoj femra,
jam, do më thonë, shumë femëror, sepse më rrit me 5 motra. Po, i kam 4 goca, unë jam rrit në botën e femrat, thash po për ndryshe këtë burrin tatë nuk e duroj organikisht. Kaq, dhe Eda, gruja ime, për ta balancu pak biseden, për ta neutralizuat sken, po i thot Liridonës, fa hajtë pa se ne në Shqipëri themi mollat e mira i han derrat. Cili ishte reagimi i Liridonës, pavarësisht se bashkëshortja juaj është përpjekur që ta shtensionoj si situatë, kur ju i thatë pikërisht këto fjalë, si reagoj Buzqeshi? Vetëm i shkoj buza në gazë dhe nuk bere asni komend. Por, unë du të them diçka është, fjore është heret për të thonë diçka publikisht, por vetëm po të them lajmin që policia Kosovës ka arritur me i ekzaminu telefonat, edhe do të kemi arrestime të reja lidhur me rastin. Për shembul, akoma nuk është arrestu personi prej cilit Naimi e ka morë pistoletën dhe ja ka dhonë vrasësit. Dhe do dalin shumë gjera të reja, do dalin në opinion, sepse policia do të zbuloj edhe motivin e vrasjes. Por ju, Milaim, cili është, me ajsa e ke njohur, me ajsa dim, me takime që ke bërë me çiftin, me ajsa e nje edhe zotin Pacolli, besojsh që në kokën tënde ke krijuar një skem të gjithasaj çfar ka ndodhur, cili është motivi? Pse e ka bërë këtë Naim Murseli? Me ajsa... Sa ti me ndonë, intuita jote, ku të qonë? Intuita ime me qonë, për te intuita, se zdu me folë rastja shumë ndjeshëm dhe besoj që gjdo njeri gabon me folë në bazë të intuitës. Pa tjetër, prendajtëm që cila është një ndjesi. Po, du me folë ma shumë bazë të informacionit. Bazë të informacionit, se në rastën e tila është ma e rëndësishëm informacionit që kam nga hetus, që sa intuita. Të thash intuita ime ka qenë fillestare në ne që aje ka vra grunë, ka qenë organizatori dhe në ora 10, ditën që është borros Liridona, ditën e parë, në ora 10, unë e kam pas lajmin që na ime është organizatori vrasjes dhe policia ka rritë në ora 10 me ditë një gjatë këtilë, por unë e kam ndalu redaksin time që të publikoj rasin, se po të them edhe njerë, unë nuk baj lajme në portalin tim për klikime, të rastet e vrasje, të rastet e rana. Nuk na vynë klikime, vrasje është vrasje. Dhe policia nuk e ka arrestu Naimin për shkak të mos më e prisht ceremonin e vorrimit një, dhe dyta në base mund të kishim edhe hakmarje, mund të kishim ndonjë vrasje të rejnë mes familjeve e tjera tjera. E dyta, policia jonë ka qenë shumë e kujdeshme, e ka përcjell çdo sekond Naimin, sepse jonë frigu mos ky, po merë informacion që policia i ka nëronë tragë se ky është organizatori dhe mos eventualisht po arratiset për në Suedi. Në që se Naimi do të arratisej në Suedi, Kosova nuk ka marveshje të ekstradimit me Suedinë. Kështu që do të nxirrte 1 milion probleme për shtetin e Kosovës. Dhe jeta e tij e shfrenuar që ka bërë, jetë totalisht e shfrenuar, lakmia e tij, Fiori, në qoftë se ti nuk ke zili, po ke lakmi, ti do përfundosh o i vdekur o në burg, janë dy rrugë në jetë. Në qoftë se unë, do kisha lakmi njerëzve që i njënë në gjithë botën, që i në marë, për shembul, me loj pun të rana, pun të pista, unë nga jeta ime një 20 vite do i kaloja në përburgje. Nuk i kam pasu në lakmi pëse dikush ka makinë 300.000 euro, kur unë kam di që ai njëri i ka bli me drogë. Ma mirë makina ime 5.000 euro, 10.000 euro, po që e kam blirë me djerë sëntime. Sëpse unë mund të api një kafe në Tiran, e t'jem super i lumëtur, dhe mund të api një kafe në Dubai, e t'jem super i mërzitur. Kinez,
kur nuk e arrojnë një shprehje, ma ka tregu një suedez, dhe e kam pjesë tjetër time që kinezët thojnë ti mund të blesh një krevat 50.000 euro, po ti 5 milion euro nuk mund të blesh gjumë. Dhe këtë duhet ta transmetojmë të njerëzit që lumturia nuk blehet me para. Po ky njeri u fut në atë botën e ëndrave. Besoj që ti dhe unë kemi shok dhe shoqe tonat që në fut në atë botën e filmave të Amerikës Latine, në atë botën e filmave turqë, që pra mendojnë që... Pra jeton të një tjetër realitet, jeton të një... Krejtësisht, jeton të... Edhe diçka... Nuk është letë me po villën e Trumpit, me po me shëtit me aviona private, njate private, i kam kaluat... Duket se Naim Murseli ja ka dalë, ti shijoj edhe këto momente. Përmënde pak më parë, pra në fillim të bisedës sonë, shfrenimin me vajza dhe me gra të tjera. Po. Mund të ketë qënë kjo një arsye, pra një lidhje paralele shumë e fortë? Po. Ka dëshmi nga gra dhe vajza që... Jo vetëm një, por njera prej tyre, si duket për njeren prej tyre, është dekonspiru. Edhe nga personat e x personës, por edhe nga Liridona. Sëpse ky që ka qenë i shprenuar dhe ka shku pa funksisht kush i ka dalë në rrugë, këte e din plot njerëz që kanë qenë ofër... Pra, Liridona ishte në tijeni të një lidhje paralele të Naim Murselit? Po, ishte. Ishte për shumë lidhje në tijeni, po njera ishte pak si e papranushme për punën e Liridonës. Dhe mos harro diçka, inspirimi i këshilltarëve të politikanëve tonë, është shumë i lehtë, sëpse politikantë tonë jetojnë në një obor, ku flitet kunder femrave, flitet me përçmim për femra, do me thonë lavdrohen se me sa femra kanë fjetë. Ne nuk jetojnë në një botë, besa mund të thamë dhe bota e këtyre gazetarëve të oborëve të politikanëve, rritem me këte urrejtje ndaj femrave, nuk flitet për dashuri, nuk flitet për dashuri ndaj fëmijëve, po isha me filanën, ja bëra filanës kështu, ma bëri kështu, dhe thot, ndihesh shumë keq, besoj që e kupton edhe ti, që shpesh herë dhe kur udhtoju në jashtë, të zonë dhe miqtë mi më thojnë, hajde se do ikim një klub, sepse po të shkosh në ato klube, takon vetëm mashkuj. Mashkuj që mblidhen atje, pinë cigare, kënojnë këngë me sharkia, me qiftelia, dhe bëhen këto muhabete. Do thot, asniherë, une kam pak meq, shumë pak, të cilet flasin për respekt ndaj grus e për dashurin ndaj fëmive. Sa hajde drejt që e marrë, për shembul, je martu me ke bon 20 vite me burre me gru, oke, vlerëson, gru në thue e du, e respektoj, është nona fëmive, po si nuk del një njeri me më folë për qëfar dashurie kënda i fëmive të vetë, me qëfar dashurie, do me thonë, unë të zonë, fëmite mi zgjohen në ora 7, dhe unë vetëm për hirë të respektit, qohëm, ja vaj gati qantën për shkollë, i reguloj, i përqafoj, sepse atë e baj për shpirtin tim. Nështë vokacion, pa tjetër, je prind, e kuptoj këtë. Dhe Naimi nuk ka jetu në një botë, jo Naimi, por shumë Naima të tjerë. Ne jemi një shoqëri bajraktare, ne jemi një shoqëri shumë feudale, ne jemi një shoqëri ku moshkujt dominojnë të ne. Ne jemi një shoqëri kur edhe shkojmë musafirë, për shembull, femra në njërë automatike i lutë burrat, qa doni me pi, qfar doni për të ngrënë, dhe kështu me radhë. Pra, duke hedhur, ju të reguat një fakt që
Naimi kishte një lidhje tjetër paralele për cilën Liridona ishte në DNI dhe mund të ketë qenë edhe shkak për një konflikt të mundshëm mes çiftit. Dhe duke qenë se paskër ka ekzistuar kjo lidhje paralele disi më e fortë, ndryshe nga ç'mund të ketë ndodhur me vajzat e gratë të tjera, të cilat Naimi ka frekuentuar, hidhet poshtë edhe hipoteza për orientimin e tij seksual. Unë nuk e besoj që në këtë dram ka lidhje do del motiv orientimi i ti seksual. Nuk e besoj dhe jam shumë i bindur që me kalimin e kohës në qelinë e burgut, të gjithë këta tre persona do të zbërthejnë. Vrasësi nuk e besoj që mund ta ketë ditur motivin, sepse ai ka qenë vrasës, por ndërmjetësusi i vrasjes e din motivin. Ndërmjetësusi i vrasjes e din motivin edhe Naimi, dhe besoj që do ta thot Naimi në fund, e të shohim se ku do jenë akuzat e ti. Mbase ai për ta shprehla veten që do të kemi edhe akuza në drejtim të Liridonës, sepse zakonisht kur burrat kryjnë vepra, të ne edhe ndarjet divorcet kur ndodhen, zakonisht burrat janë të prirur me thonë që unë ndava sepse gruaja ime është kështu. Eksakt. Po të presim, unë vetëm e di që policia është në rrugë të mbarë, tani e din edhe motivin dhe do të ka, domethënë, priten arrestime të reja rreth rastit. Jam shumë i bindur që edhe motrat e Liridonës e din pak a shumë konfliktin. Unë jam i bindur që policia do flas edhe me familjarët e Liridonës. Milaim, të falenderoj shumë për bisedën dhe për të gjitha detajet që ndat me ne në Breaking. Faleminderit. Gjithmonë mirë pritur. Të uroj një ditë sa më të bukur. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.